Kryeministri Rama e paditi për shpifje reagon Haradinaj nuk kam patur frikë as nga Miloševići, mbyllja e kufirit me Kosovën ishte një gabim. Rinis me debate reforma zgjedhore, PS kërkon ta nis lojën nga e para, opozita miratimi një anshëm do të ketë pasoja. Kishin aktivitet kriminal në Belgjik, policia i sekuestron 3,7 milion euro 2 vëllezërve në Tiranë, pasurit patundshme dhe biznese. Europa nis të dalë nga karantina, Zvicra, Belgjika, Holanda dhe Franca japin shkolla, Danimarka dhe Polonia qendra tregtare dhe hotelet. Shikues nderuar, përshëndes, do të jemi bashkë për këtë edicion në informativ të orës 16. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj kritikoi mbylljen e kufirit mes dy vendeve tona dhe në një intervistë për Ora News akuzoi qeverinë Kurti se veproi nën panik. Haradinaj foli edhe për marrëveshjen mes Serbisë dhe Kosovës, duke u shprehur se disa qarqe europiane duan të pengojnë njohjen reciproke në drejtimin e Washingtonit. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj drejtoi kritika ndaj qeverisë Kurti për menaxhimin e situatës me pandeminë Covid-19. Gjatë një interviste me Ora News, Haradinaj tha se disa prej masave kanë qenë të gabuara dhe të frymzuara nga paniku. Një prej tyre, sipas Haradinajt, është edhe mbyllja e kufive Kosovë-Shqipëri gjatë kësaj periudhe. Mungesa e komunikimit Kosovë-Shqipëri edhe mbyllja e kufirit hermetik, mendoj se është panik. Jam habit pak me mbylljen e kufirit Kosovë-Shqipëri, do shta s'ka pas nevojë me mbyll krejtësisht kufiri Kosovë-Shqipëri, po flas për njerëzit se çarkullimi i madh është leju, shofer kanë ardhur nga skajet e botës nëpër Shqipërinë Kosovë ose nga Kosova në Shqipëri, pra është tepruar me këtë ndalesë. Në lidhje me marrëveshjen me Serbinë, Haradinaj tha se ajo nuk duhet përfshin ndryshimin e kufive, ndërsa akuzoi disa qarqe europiane që sipas tij duan të pengojnë njohjen reciproke me Serbinë në drejtimin e Washingtonit. Tani shifet që evropianët nga Afrika se Amerika mund ta përshpejton arritjen e një marrëveshje, ata vetë hapin mundësinë e diskutimit territorit, që në mënyrë që me krijue rezistencë, Berlini zyrtar unë gjitu me deklaru se Borë dhe Lajçak janë Gjermania, edhe ne i përkrahim ata. Të gjithë e dinë çka do të thotë kur diskutohen territoret në Kosovë, në Ballkan, e sidomos palëve që janë nda me luftë. Dhe ish kryeministri Haradinaj ka një padi për shpifje në gjykatën themelore të Prishtinës nga kryeministri Edi Rama, por Haradinaj tha se as Miloševići nuk e ka nënshtruar dhe akuzoi sërish kryeministrin Rama se ka punuar për ndarjen e Kosovës me presidentët Thaçi e Vučić. Zoti Rama e din se Miloševići s'ka mujt me nënshtru, mua, familjen time, në ato që kem besu, kem dhënë jetë. Ai ka qenë pjesë direkte, ai dhe gjithë mekanizmi i tij dhe lobi i tij dhe sejmente e tij kanë punuar intensivisht për ndarjen e Kosovës. Sikur se ishte edhe zoti Thaçi, edhe zoti Vučić. Po për fat, qendrat vendimarrëse, Washingtoni zyrtar, mekanizmat e sigurisë, së Amerikës, ata pra që e zbatojnë gjë strategjin për stabilitet në botë e kanë kuptuar lojën e tyre. Për bashkëpunimin me LDK-n, Haradinaj tha se vendi nuk duhej lënë pa një qeveri në një kohë pandemie dhe nënvizoi se kushtetuta mundson formimin e një kabineti të ri nga forca që dele dyta në zgjedhje. Ka rifilluar me debate diskutimi për reformën zgjedhore në Këshillin Politik. PD kërkon që reforma të përfundoj brenda 31 majit, ndërsa paralajmëron majorancën se nëse tenton ta miratoj pa konsensusin e opozitës së bashkuar, do të përballet me pasoja të rënda. Tëreza online e Këshillit Politik më shumë se sa e ka dhënë një zgjidhje ka thelluar më shumë mosdakordsinë politike mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Opozita jashtëparlamentare ka kërkuar Këshillit Politik që së bashku me ekspertët të kenë një produkt final deri në fund të këtij muaji. Brenda 31 maj është objektiv i opozitës që pa humbur kohë kjo reform të shkojë drejt përmbylljes me konsensus. Pas debateve online, socialisti Damian Gjiknuri, pa kënaqur nga qëndrimi i Partisë Demokratike pas rikthimit në Këshill,
u shpreh se demokratët kërkuan që të ketë një ridiskutim të gjitha çështjeve. Ndërkohë nga selia e PD-s, Erbil Lukbashi këtë deklaratë të gjyknurit e quajti si një mungesë të vullnetit politik të mazhorancës. Ne nuk mund të kthehemi gjërave nga para. Nuk është normale kjo. Ka një tendencë nga ana e opozitës për të fshirë gjithçka që është arritur. Ne nuk i rikthehemi asnjë çështje, ne çështjet i kemi mbi tryezë. Është majoranca që deri më sot nuk ka dhënë asnjë përgjigje në lidhje me çështjet e shtruara përveç se refuzimeve. Socialistët i kërkojnë Partisë Demokratike që të sjellë propozimet për KQZ, ndërsa për votën e emigrantëve Këshilli ka vendosur t'ia delegojë Komisionit të Zgjedhjeve. Presim dhe propozimin e PD-s për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të cilë tashmë nuk e kanë sjellë, megjithëse kanë kohë që thoshin që kemi gati. Çështja e kolegjit, e cila dhe është duke u diskutuar. Në rast se majoranca tenton ta mirëtojë reformën zgjedhore pa konsensun e opozitës së bashkuar, Petrit Vasili paralajmëron pasoja të mëdha. Heq dorë nga iluzioni i miratimit në mënyrë të njëanshme me votat e saj, a me votat Blera që është një zanat i vjetër i saj. Pas kërkesës së Partisë Demokratike, Këshilli Politik do të mblidhet të mërkurën, por jo më online, por ballë për ballë për të gjetur dakordsinë mbi çështjet e lëna pezull, si dhe për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Kreu i shtetit Ilir Meta ka dekretuar faljen e gjobave të vendosura gjatë pandemisë dhe 3 marrëveshje të tjera ndërkombëtare, por ka refuzuar ligjin e majorancës për prokurimet në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Meta argumenton se ky ligj cënon parime të rëndësishme kushtetuese dhe krijon hapësira për të abuzuar me paranë publike. Teksa ka dekretuar akti normativ për faljen e gjobave të vendosura gjatë periudhës së pandemisë Covid-19 dhe 3 ratifikim marrëveshjesh, presidenti Ilir Meta i ka refuzuar majorancës ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Kreu i shtetit argumenton se ligji cënon parimet kushtetuese, ndërsa thotë se mungesa e përcaktimit të qartë të fushës së zbatimit të këtij ligji sa i përket objektit të mallrave dhe shërbimeve, cënon parimin e lirisë së veprimtarisë ekonomike me pasojë diskriminimin e operatorëve të ndryshëm në treg. Krijojnë hapësira për përdorimin e procedurave që përcakton ky ligj edhe për mallra e shërbime që jo domosdoshmërisht lidhen drejt për drejt me sigurinë dhe mbrojtjen. Ligji del përtej përmbajtjes së direktivës, si edhe krijon hapësirë për aplikimin e rregullave të tij për një gamë të gjerë mallrash dhe shërbimesh që jo domosdoshmërisht lidhen me mbrojtjen dhe sigurinë. Ligji, thot presidenti, rrezikon një trajtim jo të barabartë dhe është diskriminues për të gjithë operatorët ekonomik në treg, ndryshe nga sa deklarohet në objektivat e kësaj nisme në relacionin shoqërues. Në ndritën e kërkesave të nenit 11 dhe 18 të kushtetutës, veçanërisht kur bëhet fjalë për prokurimin e mallrave apo shërbimeve me fonde publike, nevoja e mbrojtjes së interesit publik është më e lartë. Presidenti thot se mungesa e një procedure të hapur e kombinuar me mos përcaktimin e qartë të fushës së veprimtarisë së këtij ligji krijon hapësirë që çdo autoritet kontraktor të përzgjedh paraprakisht sipas vullnetit të tij fituesin e një procedure ende të pashpallur. Gjykata ka vendosur sekuestrimin e 37 milion eurove pasuritë të 2 vëllezërve Edmond dhe Shkëlzen Hoxha, pasi rezultojnë me rekorde kriminale për vrasje, drogë dhe prostitucion në Belgjik. Pas një hetimi 1 vjeçar, gjykata ka vendosur sekuestro preventive ndaj pasurisë me vlerë 3.7 milion euro të 2 vëllezërve Edmond dhe Shkëlzen Hoxha. Bëhet fjalë për disa apartamente në Tiranë dhe Sarand, një biznes 3 katësh në Laprak, një njësi tregëtare, një palestër, 5 automjete dhe disa llogari bankare me monedha të ndryshme. Policia deklaron se sekuestrimi i pasurive është kryer pasi 2 vëllezërit janë me rekorde kriminale për vrasje, drogë dhe prostitucion në Belgjik. Sipas bluve, Shkëlzen Hoxha ka aktivitet kriminal në Belgjik, ku ka kryer një vrasje para disa vitesh. Po sipas policisë, vëllai tjetër Edmond Hoxha ka qenë i përfshirë në hetime nga prokuroria e Gentit në dosjen Girana në vitin 2008. Për veprën penale, trafikimi i qenieve njerëzore me qëllim shfrytëzimi për prostitucion dhe pjesëmarrje në organizat kriminale. Ndërkohë që në vitin 2009, të 2 vëllezërit dhe 4 persona të tjerë janë arrestuar nga Policia Gjyqësore Federale në Gent si pjesëtar të një grupi kriminal për trafik prostitucioni dhe droge. Gjithashtu Edmond Hoxha rezulton që nga viti 2002 deri në vitin 2009 ka qenë i burgosur në Belgjik për veprën penale, trafikim dhe shfrytëzim i prostitucionit. Burime nga policia bëjnë të ditur se hetimet për pastrimin e parave vijon dhe prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë po punon për identifikimin
dhe zbulimin e aseteve të tjera që rrjedhin nga aktiviteti kriminal i këtyre vëllezërve dhe familjarëve të tyre, të cilët mund të kenë emër të personave të tjerë apo edhe bashkëpunëtorëve në këtë aktivitet kriminal. Të dy vëllezërit i kanë përfunduar dënimet në Belgjik dhe tani janë të lirë. Taksistët në Tiranë janë duke u zbuar nga vendet e tyre të qëndrimit për të ndërtuar korsit e biçikletave. Ata nuk janë vënë dieni nga ky institucion dhe thonë se rrezikojnë të mbeten pa punë. Bashkia e Tiranës ka zënë në mënyrë arbitrare vendet e qëndrimit të taksive për korsi biçikletash. Këtë të hënë taksistët dolën në punë si zakonisht, por u përballën me rrethimin e kangjellave metalike. Ata shprehen se nuk janë lajmëruar nga bashkia për këtë vendim. Ne pa na lajmëruar para si jo asnjë lloj lajmërimi, vim në punë mëngjes si gjithmonë, vetëm kur shohim kangjellat e vendosura në mënyrë që ne mos futemi në korsin tonë për punu taksi. Kanë pa lajmërim pas gjë, hik nga këtu dhe se ku do shkojmë nuk e dim. Që i bëjmë thirrje të gjithë këtyre organet kompetente që të na ndihmojnë. Sipas tyre, në këto kushte do mbeten pa punë edhe pse janë taksa pagues të rregullt. Ne jena si puna atyre që morim një leje bashkie, edhe venin mund ta gjesh ku dush se nuk të thot njëri që shko këtu, shko atje. Nuk e vën, a kupto. Ne tash nuk dim se çfarë do bëjmë, troç muhabetit ne na kanë nxjerrë në rrugë të mëdha. Të paktën nga 10 vjet që unë punoj këtu. Ne i bëjmë thirrje kryeministrit, kryetarit bashkisë të vjerë të na thotë që ku do shkojmë. Po na hedhin në rrugë. E njëjta situatë është edhe në rrugën Myslimshyri, ku këtë herë të prekur janë bizneset që në këtë kohë vuajnë mungesën e blerësve, ndërsa Bashkia e Tiranës u arëndon edhe më shumë këtë situatë duke bërë korsi për biçikletat. Stomatologët rinisën punën pas 2 muajsh ndërprerje, por fillimisht do të trajtojnë vetëm rastet e lëna pezull dhe ato urgjente. Ata shprehen se veshjet speciale që duhet të mbajnë gjatë punës dhe masat e tjera mbrojtëse shtojnë më shumë kostot për ta. Klinika dentare u kthye në shërbim. Ky rikthim është shoqëruar edhe me një sër masash kundër koronavirusit. Stomatologët duhet të jenë të pajisur me veshje speciale, e veç kësaj duhet të masin edhe temperaturën e pacientëve dhe pajisjen e tyre me mjetet mbrojtëse. Për stomatologen Elda Ozuni, rikthimi ishte emocionues. Është si të kesh fjetur dhe të zgjohesh në një epokë tjetër. Gjatë periudhës kur puna e tyre ka qenë ndaluar, telefonatat e pacientëve kanë qenë të shumta. Ka qenë një periudhë që kishte probleme dentare të jashtëzakonshme dhe në momentin që pacientët telefononin ndjeje një përgjegjësi morale dhe ndjeheshe keq që nuk mund t'i shërbejë. Prej javësh ky pacient ka kërkuar ndërhyrje dentare, por ka marrë vetëm këshillime nga mjekja. Deri te 2 javë kam pasur shqetësime, dhimbje, litha dhe mezi kemi pritur sa ta hapen dentistët. Më ka dhënë antibiotik që jam qetësuar deri sa rriti kjo pika e hapjes. Kosto së pezullimit të punës i shtohet edhe kostoja e veshjes speciale dhe masave mbrojtëse. Kostot realisht janë të mëdha, po thuajse të papërballueshme, por më tepër kur vim nga një shkëputje 2 mujore që kishim përveç shpenzimeve pafund puna ishte stopuar. Veshja që unë kam tani kushton 40 euro, ndërkohë që kostoja fillon që nga termometri infrared që ne duhet të përdorim. Megjithse është diskutuar edhe për një rritje çmimesh, ende nuk është vendosur asgjë. Është diskutuar shumë mes kolegësh sepse normalisht ndjehet nevoja e një ndryshimi të çmimeve, por nga ana tjetër është diskutuar dhe pamundësia ekonomike e të gjithë popullatës në këtë moment. Klinika dentare do të kryejnë vetëm shërbimet urgjente dhe seancat e lëna pezull që nga periudha para pandemisë. Pas debateve për abuzim me çmimin e frutaperimeve, zëvendës kryeministri Braçe ka propozuar ndërhyrjen e shtetit. Por ekspertët e ekonomisë janë kundër, sipas tyre edhe pse kjo mund të jetë e justifikuar në kohë emergjence, kërkohet patjetër një studim. Abuzimi me çmimet e frutaperimeve solli reagimin e zëvendës kryeministrit Erion Braçe, i cili pak ditë më parë deklaroi se qeveria do të duhet të vërë në zbatim unifikimin e çmimeve. Por ekspertët e ekonomisë dhe tregut shprehen se një praktikë e tillë nuk gjendet askund. Po nuk arrihet në një rast, nuk sugjerohet, nuk gjenden praktika që të arrihet në një rast që çmimi ta vendosë qeveria, çmimin përfundimtar apo çmimin e ndërmjetëm. Nëse do të jepet më shumë mbështetje bujqësisë
agropërpunimit, që ta ruajnë prodhimin dhe ta shesin kur duhen, magazinimit dhe elementeve të tjerë. Unë besoj se fermerët do të jenë më vendimtarë në çmimet e shitjes dhe përpasoj do të ulin fitimet abuzive që bëhet. Mala i thotë se gjendja e jashtëzakonshme mund të justifikojë një hap të tillë, por gjithsesi është i nevojshëm edhe një studim paraprak. Dhe ideja kur hidhet nga politik bordit hidhet bashkë me propozimin dhe të lë kohën e nevojshme që qoftë fermerët, qoftë asociacionet në fushën e bujqësisë dhe agropërpunimit të kenë mundësi ta njohin ligjin, të dinë kostot, të dinë përfitimet dhe ta ndihmojnë qeverinë që një politikë ta bëjë që të jetë sa më efikase. Ndërsa nëse bëhet një deklaratë, ajo ka shumë punë për shkuar nga momenti i deklaratës deri te implementimi konkret. Mala shprehet se një tjetër hap që do të ndihmonte për të gjetur abuzuesin, do të ishte dhe krijimi i qendrës së informimit për çmimet e produkteve, ndërkaq që ai ka një apel për mbrojtjen e fermerëve përmes sigurimit nga fatkeqësitë natyrore. Banorët e lagjes Subash në Krujë vijojnë protestat kundër master planit të rindërtimit që sipas tyre parashikon të prish disa banesa. Ata thonë se nuk janë kundër procesit të rindërtimit, por nuk do të lejojnë që kjo të bëhet mbi kurrizin e familjeve të tyre. Me rregullat e distancimit social, banorët e lagjes Subash në Krujë vijuan protestën kundër master planit të rindërtimit që u prek shtëpitë. Të mbledhur para bashkisë tanë se po u mohojnë truallin që kanë trashëguar ndër breza. Duan të na mohojnë truallin ton, të shkatrojnë truallin ton, t'i vënë kazmën truallit ton, e kuptoj prej shekush. Projekti i rindërtimit sipas tyre u prek të paktën 17 banesa të padëmtuara nga tërmeti, mes të cilave dhe një të mbrojtur. Konsultim me ne. Por gjithnjëhet një thotë, ke kanë vënë dieni dhe ke kanë njoftoni. Ata thonë se nuk janë kundër procesit të rindërtimit për banorët e prekur nga tërmeti 26 nëntorit, por nuk do të lejojnë që kjo të bëhet mbi kurrizin e tyre, siç shprehen ata. Po kjo nuk ka kuptim që të shem shtëpinë time e fizin tim, autokton prej 5 shekush. Banorët e lagjes Subash në Krujë paralajmërojnë se do të kërkojnë zgjidhje për këtë çështje nga kryeministri Edi Rama, pasi bashkia sipas tyre nuk i ka marrë asnjë mendim për projektin. Mirë, shikues të nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për debatin kushtetues në Kosovë. Kam në lidhje të drejt për drejt me Skype deputetin e PDK-s zotin Enver Hoxha, që ka qenë gjithashtu funksionar i detyrave të rëndësishme si ajo e ministrit jashtëm apo e zëvendës kryeministrit. Zoti Hoxha, të përshëndet, shpresoj të jesh mirë dhe faleminderit për këtë intervistë. Përshëndetje zoti Malcia. Në kaq, zoti Hoxha, Kosova pret këtë javë një vendim nga gjykata kushtetuese për një vendim të presidentit Thaçi, i cili inicioi një hapësirë bisede me partitë politike për të parë mundësitë e formimit të qeverisë. Në qasjen tuaj dhe në leximin tuaj të kushtetutës, është një vendim i drejtë ky? Padyshim që në Kushtetutë të Kosovës parashihet mundësia që të krijohet një qeveri e re, dhe qeveria e re e cila mund të krijohet është brenda kushtetutës tonë, është një akt edhe politik, edhe legjitim, edhe legal, dhe ne besojmë që do ndodhë një gjë e tillë. Ndërkaq, a do duhet pranohet me patjetër cili do qoftë vendimi i gjykatës kushtetuese dhe mos pranimi i tij, a mund sjellë destabilitet politik? Unë nuk dua që ta paragjykoj vendimin e gjykatës kushtetuese, përderisa gjykata kushtetuese në historinë e saj pothuajse një dekadë ka një traditë të një vendimarrje të pjekur edhe politike dhe kushtetuese. Besojmë do të thotë në punën që bën gjykata kushtetuese, por në Kosovë ne kemi një sistem parlamentar i cili është pothuajse i njëjtë sikurse në Shqipëri, dhe ju takon partive politike dhe ju takon deputetëve që të përcaktojnë cila është shumica për të krijuar qeverinë e re. Zoti Kurti dhe vetëvendosjat të cilat fituan zgjedhjet me 6 tetor nuk kanë aktualisht një shumicë të re, dhe nëse ka subjekte tjera politike që mund ta bëjnë gjë të tillë,
çdo gjë është në rregull, por nuk dua që ta paragjykoj se çfarë do thotë gjykata kushtetuese, me që ne verdikt që do ta sjellë gjykata kushtetuese do ta respektojmë secili nga ne në Kosovë. Dhe kaq, në situatën politike në tërësi, Partia Demokratike e Kosovës, në cilën ju bëni pjesë, ka refuzuar të diskutojë për mundësinë e pjesëmarrjes në një kabinet të qeverisës. Përse ky vendim, zoti Hoxhaj? Qëndrimi jonë ka qenë i njohur me 6 tetor të vitit 2019. Pas 12 vitësh të qëndrimit në pushtet në qeveri, ku ne si Partia Demokratike e Kosovës kem pas një rol shumë të rëndësishëm në udhëheqjen e vendit, drejt shpalljes së pavarësisë, drejt shndërtimit të vendit. Në zgjedhjet e fundit ne humbëm zgjedhjet dhe ishin parti tjera politike të cilat fituan zgjedhjet dhe vendimi ka qenë i marrën brenda një afati të shkurt kohor që ne të mbesim në opozitë. Do të besim në opozitë, është e shëndetshme për PD-n, është e shëndetshme edhe për Kosovën dhe sikur se vendi ka nevojë për qeveri, ka nevojë edhe për opozitë të re. Prandaj kushdo që e bën qeverinë e re, edhe pas shkarkimit të zotit Kurti, ne nuk do të jemi pjesë e kësaj qeverie. Do të jemi opozit në raport me qeverinë, por nuk do të jemi opozit në raport me shtetin e Kosovës dhe me temat të mëdha të cilat e presin vendin. Zoti Hoxhaj, me drejt përmendet jetëgjatësinë e PD-s në pushtet edhe arritjet, por a ka patur gabime përgjatë kësaj periudhe edhe a mendoni se kjo reflektua në zgjedhjet e fundit? Nuk mendoj që kanë qenë gabimet të cilat nuk kanë munguar, që kanë determinuar rezultatin zgjedhor. Përkundrazi, nëse ne krahasojmë sjelljen e partive politike aktualisht, do thotë të VV-s dhe të LDK-s, të cilët negociuan për 5 muaj dhe për 50 ditë prishin këtë qeveri, tregon që këto parti politike në raport me PD-n dhe në raport me qytetarët e Kosovës kanë treguar edhe papjekuri politike, edhe pa aftësi qeverise. Ne kemi ofruar vendit parashikueshmëri, ne kemi ofruar qytetarëve besueshmëri dhe partnerëve ndërkombëtar dhe kemi arritur që në një kontekst që kemi vepruar të përmbushmi pritje të mëdha. Por mendoj që rezultati zgjedhor është më shumë si pasojë e asaj që shoqëria në Kosovë po ndryshon, që në Kosovë të lirë dhe në Kosovë të pavarur është krijuar një shoqëri e re, ka kërkesa të reja dhe PD-ja do duhet ju përshtatet të njeh dhe të artikulon këto kërkesa të reja nëse duam që të rikthehemi në pushtet. Do thotë është më shumë mbarur prej demografisë të re politike, po dhe prej kontekstit dhe kulturës politike të cilën e kemi në Kosovë dhe kudo në botë. Zoti Hoxhaj, çfarë po ndodh me përpjekjet për arritjen e një marrëveshje me Serbinë? Të paktën nga deklaratat e Shtëpisë së Bardhë, Kosova i bie që të ketë djegur 2 afate të arta për arritjen e marrëveshjes, që ishte fundi i vitit që lan pas dhe ky fillim viti ndërmjet zgjedhjeve që realizuan palët. Po mbet Kosova kohë dhe është kjo e dëmshme. A duhet nxitojmë drejt një marrëveshje apo duhet marrim kohën tonë? Mendoj që për Kosovën është shumë e rëndësishme që pas 12 vite të shpalljes së pavarësisë, vërtet ta jetësoj antarësimin e saj në OKB. Dhe ne mund të arrijmë një gjë të tillë nëse dialogun Kosovë-Serbi e marrëmi seriozisht, nëse arrijmë një marrëveshje e cila i përmbush pritjet dhe kërkesat e Kosovës, por këtu nuk dua të them që duhet ta pranojmë një marrëveshje të keqe, me qëllim që ta ngrismi flamurin e Kosovës në OKB si shtet sovran dhe i pavarur. Dhe 2020 mund të ketë një dinamik të re, tash do të varet shumë edhe prej pandemisë, me që pandemia ka ndryshuar peizazhin politik dhe pritjet politike në shumë vende të botës. Por me tutje shpresoj që mund ta bëjmë gjë të tillë. Beson se mund të përmbyllet marrëveshja në administratën e presidentit Trump, ka një lloj nguti në këtë aspekt? Administrata e presidentit Trump dhe vetë presidenti Trump në 2 vitet e fundit kanë qenë më të prerë dhe më të vendosur që realisht të arrihet një marrëveshje Kosovë-Serbi. Asnjëherë nuk ka ndodhur në këto 10 vitet e fundit prej shpalljes së pavarësisë që amerikanët rezultatin final të një marrëveshje të tillë e shohin si një njohje reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe natyrisht që Bashkimi Evropian ka një rol që ta faciliton një proces të tillë,
por marrëveshja mund të implementohet vetëm kur të votohet në Këshill të Sigurimit. Në Këshill të Sigurimit janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Franca, Rusia dhe Kina, të cilat do duhej ta votojnë një marrëveshje të tillë. Në këtë drejtim roli amerikanëve është determinues. Besoni se dialogu ka nevojë për të reformuar pra për një rrugë të re apo mund të vazhdohet me manualin aktual? A mbetet ende në lojë ideja e presidentit Thaçi për korrigjimin e kufive dhe si duhet ta kuptojmë atë? Ne si Parti Demokratike e Kosovës kemi qenë të qartë dhe mbesmi në qëndrimet e njëjta që për ne shkëmbimi territorial nuk është një zgjidhje dhe mendoj që në 2020 kjo nuk është agjendë as e presidentit Thaçi dhe as kujt në Kosovë, por të gjithë ata të cilët i frikohen dialogut, të gjithë ata të cilët realisht nuk kanë pas gëzim që të marrin përgjegjësi për dialog, qoftë aktualisht kryeministri Kurti apo në kaluarën kryeministri Haradinaj, nën pretekstin që epilogu i marrëveshjes mund të jetë kjo realisht kanë bërë përpjekje që të ikin dialogut si tillë. Çësia jonë është që ne do duhet të dialogojmë me Serbinë, do duhet negocojmë më të mirën të mundshme për Kosovën, ta shohim cili do të jetë rezultati final i marrëveshjes dhe masandej i takon kuvendit e Kosovës që të thotë po apo jo një marrëveshje të tillë. Por promovimi i frigës si politik në raport me dialogun e ka dëmtuar shumë Kosovën. Ndërkaq, ideja e korrigjimit kufive është e ndryshme nga një shkëmbim i mundshëm i territoreve? Dhe a përkrahet ajo nga PDK-ja? Edhe herë se dëgjova? Dhe a përkrahet ideja e korrigjimit të kufive nga Partia Demokratike e Kosovës? Qëndrimi jonë ka qenë i qartë edhe në 2018, që do thotë ne mendojmë që duhet ta përmbyllim shëndërtimin e Kosovës në këta kufi, në këtë territor dhe atë cilën e kemi filluar në vitin 2008. Është trashëgimi politike e Partisë Demokratike të Kosovës, Kosova sovrane dhe pavarur, me që kur është shpallë pavarësia e Kosovës, ne kemi udhëhequr qeverinë dhe është një lloj legasi, një lloj trashëgimie politike e jonja. Por përtek kësaj, ne mendojmë që është në interes të Kosovës që dialogu Kosovë-Serbi të afatizohet, që të ketë pritje të matshme, që ta nënshkrujmë një marrëveshje dhe mos blejmë kohë. Në pikpamjen time, arritjet e vonuara të një vendit nuk janë arritje. Kjo do thotë që nëse Kosova do të ndërsohet në OKB pas 20 vite shpallje të pavarësisë, nuk do të ishte ndonjë arritje politike e mirëfillt. Ndërkaq, një deklaratë të mëhershme, komisioneri i BE-s për zgjerimit dhe kërkoi ndjesë supervajsuesi i lartë i BE-s për politikat e jashtme, zoti Josep Borrell, ka deklaruar se i takon Kosovës dhe Serbisë që të zgjedhin nëse duan të shkëmbejnë territor apo nëse duan të korrigjojnë kufit. Ke parë divergjenca në raport mes SBA-s dhe Europës në këtë drejtim? Nuk mendoj që ka dallime mes Washingtonit, Brukselit, Berlinit, Londrës dhe Parisit, për atë se cilat janë parimet udhëhecën e dialog dhe cili mund të jetë epilogu i fundit i këtij procesi. Por duke thënë edhe herë që do thotë ne si PDK e kundërshtojmë idenë e shkëmbimit të territoreve. Aja se çfarë ka thënë zoti Borrell do duhet të vendoset në përshkrimin e punës që ka zoti Borrell. Ai është ndërmjetës në mes të dy palëve dhe ai atij mund t'i takon të thotë diçka të tillë që nëse pajtohen do të ishte në rregull edhe për ne. Por zoti Borrell nuk e ka pas parasysh pasojën që mund ta ketë një zhvillim i tillë në raport me Kosovën dhe në raport edhe me Ballkanin. Nuk dua që ne të humbim kohë në debat se cilat do duke dhe si do duke marrëveshja finale Kosovë-Serbi, kur një gjë e dim që Kosova është sovrane, e pavarur, dhe na takon neve si leadership politik i Kosovës që të arrijmë një marrëveshje e cila është në përputhje me interesat e saj. Nëse marrëveshja nuk është e mirë, nuk do thotë që do duhet ta pranojmë.
Zoti Hoxha, në Kosovë ka patur dhe një debat në lidhje me udhëheqësinë e dialogut. A duhet bëhet ajo nga presidenti apo nga kryetari i qeverisë? Paktën zoti Kurti që mbetet kryeministër në detyrë, po përgatitej ta kontestonte leadershipin e ekipit negociator. Mendoj që tema dialogut e te kalon përgjegjësinë që mund ta ketë vetëm një qeveri. Në një temë të tillë ku ne do duhej të përmbylmi konfliktin, luftën dhe pasojat e luftës në raport me Serbinë, kërkohet që të ketë bashkërendim në mes të bazëve të institucioneve. Presidenti i Kosovës është ai i cili udhëheq politikën e jashtme dhe natyrisht i takon kryeministrit që në bashkëpunim me presidentin të bënë gjë të tillë. Por zoti Kurti si kryeministër tash i takon historisë dhe unë besoj që qeveria e re, partitë e reja politike që mund ta krijojnë qeverinë e re, do të dalin me një platformë të qartë, me parime të qarta, me qëllime të matshme, se si do duhet të çasmi në dialogun Kosovë-Serbi. Nëse jap një interpretim të gjerë, unë çdo herë kam pa dialogun Kosovë-Serbi si një lloj fundit e historisë në Ballkan, si një lloj fundit të armiqësisë, jo vetëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, po si një lloj fundi i historisë së armiqësisë në mes të shqiptarëve dhe serbëve në Ballkan në këto 200 vite, 250 vite të fundit. Në këtë drejtim, ne nuk do duhet që të humbim kohë, por duhet të kem qartësi dhe duhet të kem guxim dhe duhet të arrijmë një marrëveshje e cila është në përputhje me pritin që ka Kosova që të jetë shtet antar i AKB-s. Ndërkaq duket se mungon unitetin klasën politike shqiptare. Për shembull, në Kosovë nuk ka një qëndrim unik sa i përket çështjes së dialogut, ndërsa ne në Shqipëri ndoshta nuk kemi unitet për integrimin në Bashkimin Evropian. A kemi nevojë për një kulturë të re politike? Mendoj që sa herë që temat e politikës të jashtme, sikur se është dialogu Kosovë-Serbi në kontekstin e brendshëm të Kosovës, apo integrimet evropiane për Shqipërinë, keq përdoren për qëllimet e brendshme, natyrisht që llogaria dhe dëmi politik ju takon shteteve përkatëse. Nuk mendoj që me temat e politikës të jashtme dikush mund të fiton vota apo mund të fiton më shumë mbështetje elektorale, por më shumë mund të shndrohet në pengesë për vendin. Ne kemi pas një temë konkrete para 4-5 vitesh, kur demarkacionin për shërimin e kufirit Kosovë-Serbi ishte një temë shpikur, ishte një lajm i rrem, por në vitin 2016 deputet e Kuvendit të Kosovës e kundërshtuan një marrëveshje të tillë, një pjesë e pozitës dhe e deputetëve, por në atë kohë kishte gatishmëri nga ana e Bashkimit Evropian që ta ndihmon Kosovën që ta marrë me procesin e liberalizimit të vizave. Mandej në vitin 2018-19 ne votuam marrëveshjen e njëjtë, por nuk ishte mbështetja evropiane e njëjtë, nuk mund që të kishin përfitimet e njëjta. Kjo fol për atë që për temat e politikës të jashtme do duhet ketë atë sa mund ketë konsenzus politik në mes të subjekteve politike në vend dhe nga ana jonë si Parti Demokratike ne çdo herë i kemi shërby vendit për temat mëdha dhe jemi të gatshëm se qeveria e ardhshme e drejton dialogun me seriozitet që të mbështetë diçka të tillë. Zoti Hoxha, përpara se pandemia të pezullonte sektorët më jetik të jetës, Ballkani Perëndimor me iniciativën e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut ndërmori një hap për të shkuar drejt realizimit të 4 lirive themelore të Bashkimit Evropian. Kosova përgjithsisht ka mbajtur një qasje negative kundrejt uljes në tryezë, duke cituar si arsye mungesën e reciprocitetit. Çfarë qëndrimi do duhet mbahet në vijim? Ne natyrisht që çdo herë jemi koordinuar ngushtë me qeverinë shqiptare, kushdo që ka qenë kryeministër, qoftë kryeministri Rama aktualisht apo të kaluar kryeministri Berisha, për tema rajonale, me që mendoj që Kosova dhe Shqipëria do duhet të jenë zbashku, duhet të kenë një platformë të përbashkët se si çasin edhe rajonit. Politika e jashtme fillon me fshinjet e parë dhe ne nuk mund të ndërtojmë politikë të jashtme që të përfaqësojmë interesat e vendeve tona në raport me Evropën,
në raport me partneret Atlantik apo me pjesë tjera të botës, nëse nuk kemi një qartësi se si t'i qasmi rajonit, por shqetësimi jonë në raport me mini Schengenin ka të bëjë me pozitën aktuale që ka Kosova. Dhe ne mendojmë që këto 4 liri do të mund të adresohen dhe mbështeten me marrëveshje bilaterale në mes shteteve, po jo në një grumbullim të shteteve të mini Schengen, me që aty nuk kem pa një qartësi politike se cilat përfitimet do duhet i kishte Kosova. Për më shumë, në krahasim me Shqipërinë, ne lexojmë ndrysh rolin e Serbisë në Ballkan, ne duam që mos ta shohmi asnjëherë Serbinë si një qendër të Ballkanit nga cila varet qoftë iniciativa për politikë rajonale, qoftë siguria e rajonit, qoftë stabiliteti apo jo stabiliteti në rajon. Dhe në këtë drejtim kemi qenë më të vëmendshëm dhe më të kujdesshëm në raport me mini Schengenin, por mendoj që Prishtina dhe Tirana kanë gabuar kur nuk kanë pas bashkëpunim, komunikim paraprak, para se të ndodhen iniciativa të tilla, por një pjesë e madhe pikpamje politike më shumë është shprehur në rrjetet sociale, se sa një komunikimit rregull diplomatik që cilin duhet ta bëjnë ministritë e jashtme, apo kabinetet e kryeministrave, apo kabinetet e presidentëve. Nga mini Schengeni do të preferoja të kalojmë për një moment tek Schengeni i madh dhe kanë fjalën për liberalizimin e vizave. Qytetarët e Kosovës kanë marrë shumë premtime nga politikanët e saj, por edhe Prishtina zyrtare ka marrë shumë premtime nga Brukseli për këtë çështje. Kush nuk po e mban fjalën dhe a mund të përcjell kjo zhgënjim në radhët e qytetarëve të Kosovës? Mendoj që Bashkimi Evropian ka qenë në raport me Kosovën i padrejtë, jo fair, dhe nuk e ka vlerësuar jo vetëm punën e Kosovës, por nuk e ka vlerësuar edhe vetë punën e institucioneve të BE-s. Ne pothuajse 12 vite kemi punuar që t'i përmbushim të gjitha kriteret që qytetarët e Kosovës të lëvizin pa viza drejt vendeve Schengen. Komisioni Evropian ka dalë në vitin 2016, 17 dhe së fundi në vitin 2018 dhe 2019 disa herë me raporte. Këto raporte janë miratuar në Parlamentin Evropian dhe si tilla kanë marrë mbështetje nga Parlamenti Evropian. Dhe natyrisht që Komisioni Evropian dhe Parlamenti Evropian i përfaqësojnë interesat të shteteve anëtare. Dhe arsyeja pse deri më tash nuk ka një vendim pozitiv për Kosovën, nuk ka të bëjë me Komisionin Evropian apo me Parlamentin Evropian, me Brukselin, po ka të bëjë me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe mendoj që ligji i tillë natyrisht që dëmton kredibilitetin e Bashkimit Evropian në raport me Kosovën, dhe mendoj që është një trajtim i padrejtë. Besoj që mund të ketë lajme të mira nëse menaxhohet kjo valë e parë e COVID-19, por liberalizimi i viza flet për një gjë tjetër. Atë që ne do të mund të arritim në vitin 2016, e cila nuk arrit për shkak të fajit të një pjesë të lidhjes demokratike të Kosovës, të vetëvendosjes të AK-s dhe të nismes, realisht tash e kemi një temë e cila u shty në pafundësi. Prandaj kjo tregon që në raport me temat e jashtme duhet jemi më të mençur dhe më strategjik dhe mos blejmë kohë. E qartë, le të shpresojmë do të jetë kështu. Zoti Hoxha, unë falenderoj edhe një herë për këtë intervistë. Faleminderit për ftesën. Mirë, shikues nderuar, do të ecim